Ka thonë pejgamberi alejhi salatu ve selam, do ta marrin njeriun ma të lumtur materialisht këtë dunja. En'ame rexhul, njerin që krejt mirat i ka pas. Ka thonë alejhi salatu ve selam, edhe e morin e fusin n'zjarr. Fa yusbaghu fi an-nari sabgha. Veç një herë e shtin sa ta preke zjarmi prapë e nxjerrin. Edhe i thojnë melaqet, a ke pa naj herë ti mirë? Veç një të hime në zjarr. Miliarderat ma të mdhoj në botë. Mbretërit, veç një të hime në zjarr. A ke pa hajr naj herë? Thot, kurrë s'kum pa hajr. Ja harron me të parën të hin me zarmi krejt të mirat. Dhe merret njeri ma i vështirësum që e ka pas jetën këtë dunja. Ma, ma ranë se ai s'ka pas. Edhe vetëm një herë e shtin n'xhenet. Edhe e nxjerrin. I thojnë melaqet, a ke pa ti ndonjëherë? Keq, a ke, a ke hek ndonjëherë? Kurrë, thot, s'kam hek. S'e di çka me hek. Këtë, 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 këtë dunjaja. Thot Ibn Kajim el Xheuzije. Këtë dunjaja çka na e jetojna, prej n'fillim, derisa të mshelet, është veç një frymarrje ahiretit. Një herë ka morë frymë ahireti, këtë që këtë dunjaja çka na tu përla na. A di sa pak o te Zoti Xhele Xhelaluhu? Hiç nuk o. Ka thonë pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallem, me pas kimet dunjaja te Zoti, jobesimtari s'un e pi as një gllajk uj. Hiç s'un e kërkon ujin. Po kjo nuk ka vlerë te Zoti.